Miq të Publial, përshëndetje. Ju njohim me parashikimin e yjeve, përkatësisht për muajin kordik 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin ton të YouTube-it në Publial, duke bërë subscribe. Mbrizjapi. Do mund të mbani mend korrikun për gjëra interesante dhe të rëndësishme që lidhen me të afërmit nga larg dhe afër. Do mund të prisni një shëndetshmëri surprizash. Këtë muaj do jeni në gjendje që të rregulloni marrëdhënie të ndryshme financiare, kontrata apo dhe marrëveshje në avantazhin tuaj. Shumë do të gëzoj me lajme për lindjen e një vajze. Fati do të jetë në anën tuaj në korrik, do të keni arsye për të matur apo dhe për të mos humbur gëzimin tuaj. Një ndër pikat më të forta të këtij muaji do të jetë afërsia për të zgjidhur një problem prone. Më rreziku nga pritshmëritë më dha do mund të mos ja jepni vetes, pavarësisht nga harmonia dhe stabiliteti i marrëdhënieve tuaja familjare në ditët më të vështira do t'jeni të lumtur. Mbrizjapi do t'jetë duke marrë një vendim të rëndësishëm për të ardhmen, në të cilën nuk do të ketë shumë emocione.